Një grup të rinj përfaqësuese 12 vendeve të ndryshme europiane në kuadër të projektit Erasmus Plus kanë kryer një vizitë njohëse pranë zyrës rajonale të punësimit në Durrës për të parë nga afër dhe më konkretisht se si ky institucion ndihmon të rinjt për të njohur me tregun e punës, me kushtet që kërkohen nga vendet e ndryshme të punës apo dhe me kualifikimet e nevojshme që ata mund të kryejnë për t'u përshtatur pozicioneve të punës. Lidhur me këtë veprimtari, përfaqësuesja e organizatës suedeze që vjen me një projekt Erasmus Plus, Julia Usova, tha. I represent a Swedish organization, Mosaic, and here we have a project. Është përfaqësues e organizatës suedeze, e cila mbjen me një projekt shumë të mirë të Erasmus Plus, që ka të bëjë me 35 përfaqësues dhe nga vende nga më të ndryshme, duke filluar nga Shqipëria, Suedia, Greqia, Danimarka, Çekia, Lutonia dhe gjithashtu dhe nga Italia. Programi ndahet në dy pjesë, ka të bëjë me punësimin, pra me nxitjen e të rinjve për të punësuar. Pjesa e dytë ka të bëjë kryesisht me sipërmarrjen, pra të nxitjen e të rinjve për të ndërmarr hapa të rinjve duke përqafuar dhe rrisqet që mund të kenë dhe duke mos u ndalur. Dhe më shumë për pjesën praktike, gjithashtu kemi zgjedhur këtë vendin për në mënyrë që të kemi një lloj kontakti edhe me zyrën e punësimit. Participants in total. Koordinatori e projektit Open Doors, Laura Gjagjiu, ka bërë me dije se janë 35 rinj nga 12 vendet të ndryshme të Europës, të cilët kanë ardhur në Durrës për të parë nga afër se si trajtohen çështjet e perspektivës së punësimit të rinjve, si në këtë qytet, ashtu edhe në të gjithë vendin tonë. Këtu janë mbledhur 35 të rinj nga 12 shtete të Evropës Veriore, Lindore dhe Jugore për të folur mbi mundësitë e punësimit të rinjve. Ne si organizat, quemi Open Doors dhe jemi ata që organizojmë këtë projekt në Shqipëri. Përfaqësuesit nga 12 vendet të ndryshme të Europës kanë shprehur konsiderata për punën që bëjnë në zyrën rajonale të punësimit në Durrës, vend i cili nëpërmjet turizmit ka mundësira të shumta për punësim.